Rish, si do të lexohen mesazhet e votuesve ku kur më parë, ashtu siç e tham si kësaj herë, Europa do të vendos pas një pandemie të fortë si ajo e Covid dhe në sfondi kur emigrimi i paligjshëm nuk po ndalet, euroskepticizmi po rritet, ndërsa një luftë po zhvillohet në kufit e saj lindor dhe një tjetër në Gaza. Rritja e influencës euroskeptikëve është problemi më i madh në këto zgjedhje për pro-europianët. Daljana, duke qenë se duke nisur që nga Holanda që votoi ditën e parë në datë 6 qershor, kemi patur një rritje të konsiderueshme të partisë Geert Wilders, PVV-s me 7 mandatet, paktën sipas sondazheve që janë zhvilluar në Holandë, një rritje konsiderueshme me vitin 2019, zgjedhjet e para 5 viteve për Parlamentin Evropian, ku Geert Wilders arriti të merrte vetëm një karrige në Parlamentin Evropian. Ndërkohë, gjithsesi, për pro-europianët ka një qasje pozitive, paktën dhe një shpresë, duke qenë se kanë fituar shumicën në Hollandë, nga 31 vende kanë marrë 8, ndërkohë që e majtën përgjithsi kanë marrë më shumë vende në Parlamentin Evropian se e djatha dhe se e djatha ekstreme. 8 ulse në Parlamentin Evropian, paktën sipas sondazheve paraprake që janë bërë dhe që kemi parë nga të gjitha mediat serioze dhe kompanitë serioze të sondazheve në Europë, është partia e laboristëve në blok me të gjelbërtit që kanë fituar dhe kanë marrë në më shumë vota në Parlamentin Evropian, duke shënuar kështu një fitore ndaj të djathtës ekstreme dhe duke dhënë dhe një shpresë për gjithë pro-europianët. Duhet parë edhe votimi në vendet e tjera, por duhet thënë gjithashtu se në të gjitha sondazhet serioze del që e djathta ekstreme ka një e përsi shumë të madhe dhe një fitore dhe rritje shumë të madhe se në vitin 2019. Gjithsesi, EPP-ja, Partitë Popullore Europiane, pritet që dominojnë sërish Parlamentin Evropian, edhe pse sondazhet tregojnë që AFD-ja në Gjermani për shembull ka një përqindje prej 16.2 pikësh në krahasim me partitë e tjera, por gjithsesi kristiandemokratët e dominojnë. Në Francë pritet surpriza më e madhe me partinë e Le Penit që pritet ketë 32%, ndërkohë që partia e Macronit diku te 15%, kjo sipas sondazheve paraprake të deri më tanishme, pasi rezultatet finale dalin vetëm në orën 12 të ditës së sotme pas përfundimit të zgjedhjeve në të 27 vendet e Bashkimit Evropian. Është një rregullore për të mos ndikuar kështu te votuesit. Pra, edhe Italia gjithashtu është ka dhënë sinjale për euroskeptikët, duke qenë se Fratelli di Italia kanë marrë 27.2% të votave, duke dominuar në krahasim me partitë e tjera. Gjithsesi, është një djathtë ekstreme më e zbutur kjo e Meloni, duke qenë se ka patur një marrëdhënie të mirë me Parlamentin Evropian dhe ka zbatuar rregulloret apo dhe linjën e Parlamentit Evropian. Mbetet për tu parë sot në orën 12 se çfarë do ndodhë, po siç po thosha më herët Daljana, belgët sot votojnë për 6 palë zgjedhje, edhe në Belgjikë është e rëndësishme dhe ka një frym të rritur të ekstremizmit të djathtë, duke qenë se ka një ndarje regionale të theksuar këtu, ku populli flaman, holandisht folës, kërkon në të djathtën e saj ekstreme që të ketë një ndarje nga pjesa tjetër e Belgjikës. Pra ka qasje separatiste këtu në Belgjikë, është interesante për të ndjekur zgjedhjet të gjithashtu edhe këtu ditën e sotme. Siç e thash, zgjedhjet në Belgjikë janë me detyrim, ku në zgjedhjet e kaluara ka patur një përqindje të votuesve dhe pjesëmarrjes në 90%. Pjesa tjetër pranon që të marrë gjobat që shkojnë në mbi 200 euro. Mirë Klevin, të falenderoj për të gjithë informacionin e përgjithësuar që sollen nga Brukseli në Tiranë. Me këtë lidhje të drejtë për drejtë, të përshëndes.